Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, shpeshherë në këto evente, siç është edhe ky festival, gjejmë këtu Piktorin Nua Gjelaj, I cili sjell her pas here veprat e tij, punime me karakter kombëtar, punime me karakter patriotik. Ai ishte edhe një nga ata sponsorizuesit të filmit për Skënderbeun dhe figura e Skënderbeut është ajo që të impresionon në këto piktura që ka sjell sot në këtë ambient për të ushitur. Nuë, çfarë të ka të rëgjur ty tek figura e Skënderbeut? Por vetë se është heroi jon kombëtar. Po, kur një ke I fëmi, I shqiptarë më ka dhënë libër për një anglisht për Skënderbeut. I autore ke prej Kanad, but libra I ti kam ledzua, unë jam shqiptarë, dhe kam pa flamurin, kam tje për gjithë ka sërët, dhe pas kam din historinë e ti. Dhe në kam ledzua libra, në ka një ka shumë rego, një ka një heroi komit, edhe heroi e Evropës. E në qësha atë ko, janë shumë interesu në historinë e ti, edhe historinë e popullit, edhe në atë ko. Atë shumë janë interesu e se kam njës me vizatua me godi piktore, edhe kam shku në shkollë, kam fitua master's degree in history prej Wayne State University, edhe historinë e ti, edhe me si ka ekzistua, si ake atë kohë, si ake politikat, edhe shumë regullë, shumë, më thamë, interesua, si ka ekzistua në atë kohë. Sa, në atë kohë, ake unifikua, për I grinë, shqiptarë, nërë një I njërë, I, se me thamë, I prepo. Ela ke shumë njoftë më mbotë, në Evropë në ko. Në deshtë më di për jetin e ti. Ela dash, kem pa material, unë dashtë me vizatua, me godit, piktore e ti, e të na kam lezua për beteja. Këto është I eksempu, kërë ake në ljuftë, Shumë e ka në luftua natën, e në atë ko, shekëli I 15, s'ka në luftua natën, veç në ditë. E përja ta, se ka pa ushtrinë e vogël, tërë që ka ushtrinë male, guerrilla warfare, si thë një nglisht, jetën e ti, është si me tha mythology, shumë është ka në mythologjua. Me tha është, a ka egzistua, s'ka, mua më duke historinë është ma interesua, mua historinë e ti se mythology e ti. Se Barleti që ka shtua historinë e ti, ake prift në atë kod Franciscan, edhe ka egzistua bile letër mas 20 vjetë në bashkë që ka dek Skënderbeu, ake ka shkua vepra në historinë e Skënderbeu. Edhe që shëtë ten, fokull për 35 vjetë, kam këtë piktore historinë e komi qiptarë, edhe bile 8% për historinë e Skënderbeu. Për atë e kam Figurë Oke, dhe filmit Po këtu të shik Këtu janë disa beteja Ti naturisht nuk e qenë Në ato beteja Nuk e si piktoror së gjalli Janë fruti imaginatës Ose edhe Qarke par Apo gravurat vjetra të luftës së Skënderbeut Më shumë po Kom goditi figuri ti Edhe këtu Tu me ke për vendi leshës, si kura mblil 1444, krejt e malës të tonë Shqipnis, edhe Malizi, Skënderbeu e ka, një këtu në ke të tonë familjë male, po 3-4 miqë e ti, një këtu e ke, edhe Arianiti, edhe kura unifikua Shqipnia nërë I njërë, në shekëli 15. Në atë ko onis, më thënë shteti Shqipni, kënë mretit Shqipni. Kam gëdit që tash 2-3 muaj figure të ti, Skënderbeu, diorama, you know? Po, diorama. Se ka parë të për para. Oke, tash, ashtë, po e kuptoj atë që ke pas ti, do më thënë që ke në zemër figurë në Skënderbeu, historinë e ti është figura e një eroj që ka ndërru Shqiprinë historikisht, edhe e ka vendosur aty ku I takon në zemër të Evropës, ka mbrojtur dhe kristianizmin njëkohësisht. Por, pasioni jot për pikturën, kur ka filluar? Më sdi më thënë kërë kërë shumë, kërë kërë vogit. Kam qërë
Kur kem ardhën në Amerikë, një ke 6-7 vjetë, kem ardhën në New York, kem batuën në New York për i vjetë, edhe as kur se kam pa televizion, a go, wow, që kanë shtikë ta? Edhe shumit me, se s'ka muj me jetë, edhe s'ka muj me ljuhet me dalja ashtë, kam të emre, në të në kam njësë me ljaps, me letën, me vizatua, edhe, you know, zotëm ka falim duke da, but... Nuk e bërë shkollë për Piktur. Nuk e bërë shkollë për Piktur. Për i grip. But shkollat artistë është punë. Muj më shku shkollë, më shme ba disiplinë, më shme di si me ba figura, me ba bojna si me bërzia, but 99% ti e mësus, ti e të mësu vetin. Sa shkolla muj me një mua, but niske talent, tipo hum pare e le ko. So, but talent është just the beginning, më thamë, filimi. I mean, nuk është fundi. Është shumë punë. Edhe, zithë kësë në piktor që godit, është pak më mirë se atyri për parë. Edhe, pësu vetën. Tash, sa punë, ka hangër? Kjo është kopja. Kopja është në kruja. Është piktori shumë i madh aty në kruj, në muzeum. Më duket se Zef Shoshi e ka. E kom goditi kopi. Po, se e deshta më unë diçka i lirëve, edhe shumë e kam respekt për piktorin e talenti e zërpo. Mua në të vetë mua, Mark, ani, ake mjeshtë, unë zini e një gjallë, unë zini e zërë. Nëse mua më të rogjë shumë kjo skena, se shkenë në sine, edhe tash është krimi jodi, apo është kopi, dhe kopi është përmuar. Po, zërë shumë. Edhe një ashtu pëso për e tjetë artisë, për parë shkolla, njëri duhet më shku mjëzijem me po pikture të Rembrandt or Van Gogh, edhe e pëso veti për e ata mjështërët, ata që ka arë për parë. Po kjo është originale kjo? Kjo është kopja për e shkëmë, kjo një ata kopja për e shkëmë. Originale. Kjo është një shqiptarë në New York ka bërë original, dhe dhe kjo kopja që kam godit. Ja, se tash kam njësë me godit kopja, kam mëshin, mësh me godit. Edhe në pupo mund me blese, original, trumë punë, edhe dhëtë në porë nësikë punë pare. Edhe shqiptar, skanë. Edhe, unë kam qef me grëmbëlluat të tonë piktore originalve, e bejla me ba egzibi, bejla 5 vjetë, 10 vjetë prej tash. So, nuk e dia e ke marvesh, jo shumë largë se sa një muaj për para, është zbulur dhe shqit në Ankant në New York dhe kam bler një shqiptar pikturin originale që ka bës Skënderbeu në Venetik kur ka shku. Edhe kjo ka qenë pron e një anglesi është shqit në Ankant dhe kam bler ca koleksionist shqiptar se edhe është rova emrin Bellini po është pikturit italian Bellini që djetë ka të shkruar kërë kur Skënderbeu shkoj për të kruar para për ndim për luft për kujzatë të re kundër turqëve, atere ka ky piktori që ishe piktori doqëve e ka pikturu Skënderbeun dal vivo, dhe më thënë ka që jo nga sa atere s'kishte e shupu dhe ka pozu për te edhe aji është piktori njafti njohër i rilindjes evropiane. Zua për historin e ti, flasin si baleti ka shkuar, për të tjera se, ake shumë i gjatë, i zëtame, edhe ka me mjekre gjatë, si ka dalë për e Biblën, si me ke patriark, si më ziju o diqka, but veç për e popët që ka në pa kura ke në Romë, ku ka shkuar në Kishë, edhe ka pa i njërë, one foot taller, se të janë tjetër popët, të asha, unë zdi një ka egzistua, një ka tenjë, e dikush ka vizatua prej original. Je kërko e në internet do t'a gjes. Unë din, Bella, është një piktur në një kish në Siena. Piu dytë. Një piti e ka pagua me godito piktoret e history në piu dytë. E një shenik antë kura ke piju në Ancona, më shre pa i piktor në fundit në tjetër antë, është i njerë që i më duke se është dojë i Venedikut, për e kur e shë faqen,
Në të vetë mua, më duke shë arfaqin e Skender Bill. Se ka, e ka, mje kërkjat, pak papisë o gjambë, se me ke dojë, a kishë me vishë këpisin e dojë. Tash, më të vetë mua, më tha 100%. But në të vetë mua, I think that's, më tha, si ka dojë, arfaqin e ti. You look at that. Ka një studimi historiane, një historiane, Nadine nga Venecia, cila ka studiu Butinçoro quhej ajo që çonte dogjët, ania e dogjëve, edhe në atë kohë pas Skënderbeut e kishin bë monopustin e Skënderbeut e kishin dhën në kitchen e anijës. Për shumë ja ka shumë detaje interesante. Si më tha, open, janë qilun, me tje të tani sëri, sa në fakta janë fakta, një mujë me sëpërtu, fakta me evidence, po, bëta ashtirë më të ashtirë më tha, satë, se, edhe tash, më tha, ashtë një kjo original Da Vinci, ashtë një kjo original, ashtirë, bila e dikush e ka ba forgery, but kema pa, I would love to, më tha, me disa është original, but, kush din, you know, e natë punë, usë jam expert, për e ta, Okay. Nuaj të falenderoj për intervistën, të falenderoj për punën e vazhdueshme që bën edhe kur të kem në një moment do vi ta blej në një nga këto. Faleminderit zot. Jo, no, tash bëla tash të ardha 3-4 muaj kam e pa bëla un kam e pa ekzibit shkurt për Jahutë e Majsis, fishtat A bush 150 vjet që ditë lindin e ti, me 23 në oktober, më duket, lejtor, 8 orë, të këtë, so, jam të bunuan tash doktora për fisht. O, oh, shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Hajde, suksese, falim deri.